Policia e Gjirokastrës ka bërë të mundur arrestimin e një personi të shpallur në kërkim. Konkretisht është ndaluar dhe arrestuar shtetasi Asqeri Bashaj, 31 vjeç, lindur dhe banues në Lazarat të Gjirokastër. Ndalimi i këtij shtetasi është bërë pasi prokuroria e gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër ka lëshuar urdhën e ekzekutimit të vendimit më datën 25/05/2016 të gjykatës së rrethit gjyqësor Gjirokastër, e cila ka caktuar për të masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municionit, parashikuar nga nën 278 të kodit penal.